Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi thotë se nisma e Partisë Demokratike për vettingun e politikanëve është në tavolinën e diskutimeve dhe për të do të bisedohet dhe do të vendoset diçka në momentin e dur. Deklarata u bë gjatë një promocimi për gazetarët në qytetin e Fierit. Vettingu në politikë është kthyer në një nga çështjet shumë të përfolura. Ka qenë kreu i Kuvendit Gramoz Ruçi, i cili nga Fieri gjatë një prononcimi për gazetarët ka folur në lidhje me vettingun për politikanët. Ruçi u shpreh se drafti i opozitës është ndërtues pasi është futur në programin e parlamentit, si dhe është botuar në faqen e internetit të Kuvendit.